sujet. Sunshine. Gushin. Si për atë të rafti, se se prej kosh atë. Për në atë, kur t'jen tjetë, ta mi mërë të shabë. Ne, sër, më se posë me që mullo. Ta mojë. Hajde. Hajde. Ne që putoj me bëk që lujnë, është? Po bëjmë edhe ne. Po ne i kena atlet, ne nuk prishim, gjo. Se... A? Për një dit e kena. Sa të qelë për në duhet filon më love që nesë. Mas nesë. A, lusit. A, lumito ka o. Jo, u prit e zot. Jo, në fakt kam porosit një. Ok. Hey, ala, ju se... Jo, se shina pa shive, se. Po, vati ti. Do të më tuta. Vetë edhe ju tut. Jo, su tuta e zhvalla. Ik, ik. Ah, ah, ah. Një mision. Ku me ti? A, bilaq. Si të bëmë të fshi. Ha? Fshi e. Mere, bësë. Jo, në lasë qëllë e dhëmë. Ski. Po dhe, që të në mëna. Kollë dhëmë ski? Jo, kollë dhëmë, po për bërushën. Dhe, është për të ngutëse. E, jo, por. Okay. Promise?